Çfarë do të lajmëroj? Monika Kryemadhi bën lëvizje në papritur, paralajmëron deklaratë urgjente. Kandidatja LSI-së në qarkun Elbasanit Mimoza Trimi raportohet se shoqëruar në drejtorinë e policisë vendore në Elbasan, pasi dyshohet se po shpërndante para në këmbim të votës. Sipas mediave, në makinën e saj u gjet një sasi e konsiderueshme parash të fshehura në kroskotin e makinës. Policia ka sekuestruar mjetin dhe ka shoqëruar kandidaten e LSI-së, ndërkohë që kjo e fundit ka reaguar në rrjetet sociale duke përgënjeshtruar lajmin. Ende nuk ka një njoftim nga policia e Elbasanit, ndërkohë që LSI paralajmëron se kryetarja Monika Kryemadhi do të dalë në një deklaratë urgjente.